Oh, jemi rikthyer në ekran, ndërkohë që ndjekim dhe reagimet në rrjetet sociale. Shikoni në emisionin, më ta shikoni tashmë dhe online në realstory.al në portalin më të ri, që është natyrisht një zgjatim online i emisionit këtu në Vision Plus çdo të hënë dhe të njëjtë, sipas siç e lash fjala për Kadirin. U ngritu diskutimi nëse është apo jo legjitim parlamenti e tjerë. Nëse zgjedhjet kontestohen, kjo nuk i bën automatikisht jo legjitim parlamentin, por kjo tregon që zgjedhjet në Shqipëri kanë prodhuar një institucion me cen. Gjithsesi, me që kemi pranuar arbitrin, arbitri thotë është legjitim. Le të vazhdojmë që është legjitim. Të qenit legjitim nuk e bën dot efektiv produktin e këtij parlamenti me cen, që është qeveria dhe këtë kryeministër, për të menaxhuar demokracinë shqiptare, e cila ka dy palë. Këto palë nuk bin dot dakord për të bërë zgjedhje. Atëherë, o do mbajmë demokracinë dhe do kemi dy palë, ose do largohet Rama. Kjo nuk vjen në diskutim parlamentin. S'kemi thënë ne të shpërndahet parlamenti. Kërkesa për zgjedhje parakoshme ka dalë ke protesta e tretë e PD-s, kur u pa që Edi Rama nuk mban asnjë qëndrim. Ne bëm dhe përpjekje më përpara. Përpara se të vim ke djegje mandateve apo ke largimi nga procesi zgjedhor. Para 6 muajve thonë. Po bëm përpjekje në shtator, paraqitëm një paket për të futur vettingun politik. Që të mos kemi atë debat që e bëm pak më parë, që dikush me rekorde kriminale apo i lidhur brenda familjes me kriminal, të më hynë politikë, se unë jam politikan, nuk matem dot me i kriminal. Dhe e kishit shumë drejtë më, po ju a tha, më Komisioni Venecias që tha, e keni vetimin. Komisioni Venecias tha... E keni dekriminalizimin. Komisioni Venecias tha që instrumenti në kushtet të që ka Shqipëria mund tjetë i përshtatshëm, ka nevoj të adoptohet me ligjin. Nga pala majorancës, nuk u tha njëri ftes dialogu, hajde vërë të dialogojmë, se nuk u bë ka kështu si shtoto ose bëja, pa i ta gjemë si bëhe. Ky është vullneti politik. Në qëfë se fshifemi ke procedura që ky në ndoshtë të duhet interpretuar, atëre vdiq vullneti politik. Rama e refuzoi deri në fund këtë gjë. Atëre mbaroi çdo lloj shpresë e fundit që ne, duke ngelur ai Ram kryeministër, të kishim një instrument garancie. S'kemi as instrument garancie, nuk po diskutonim të ikte apo jo, që ka emrin Rama të shpërndaj parlamenti. Kemi kërkuar vetëm, me Rama nuk bëhen zgjedhje. Rama ka përgjegjësi të bëj zgjedhje, majoranca ka përgjegjësi të bëj zgjedhje. Ne themi që ky si bën dot zgjedhjet. Pra, nuk marrin pjesë në zgjedhje. 30 qershori dhe problemin e ka Rama. Frika e humbjes nuk ndikoi fare si faktor. Fare, nuk është ky problemi. Dhe ne qëllimisht po them një gjë, ka një dallim të madh me 2017-ën. Ne nuk u besuam mjaftueshëm as nga shqiptarët, as nga ndërkombëtarët për atë që parashikonim dhe paralajmëronim në 2017-ën. Pse? Sepse ishte shumë e lehtë të krijoj konfundimi i pamundësisë garës, sepse Basha do garonte për veten e vet, për kryeminist, e po ky nuk qen nga i zoti përballë këtij tjetri, se ky që nga mi i zoti ka frikë dhe shpiku këtë gjë. Sot nuk ishte në garë, ishte në zgjedhjet lokale, nuk ishte Basha fare. Do fitonte ato bashkish, do fitonte, do humbte ato, do humbte diku, bëj çfarë duash, nuk fiton dot se janë të majtë ose të djathtë, secila pa redi historinë e vet. Po ama do vendosesh një standard. Rama e humbi këtë shans të fundit fare. Atëherë shkoi çështja në ndjekjen e mandateve. Duke i thënë këtij zotërie që ne nuk kemi frikë nga reforma drejtësi. Se u kthye, "Ah, kanë frikë nga reforma drejtësi." Ja, s'kemi as imunitet. Bëje çka ke për të bërë. Ne s'kemi frikë, po mas 6 vjetësh këta ministrat që janë lodhur duke vjedhur, nuk kanë frikë, ta flen të qetë. Dhe kjo nuk besohet. Në qoftë se reforma drejtësi që nga bërë për të gjymuar korrupsionin që paska bërë para 6 vjetësh PD-ja, atëherë kjo s'ka reforma drejtësi, kjo që nga gjyeti shtrigash. Po në qoftë se reforma drejtësi është bërë ashtu siç unë besoj, për t'i kputur kokën kujdo që kapet, radhën e ka majoranca e para sot, se telat për pjetin ngrihen shqiptarve kur kujtojnë si puna e Astirit apo ca gjërave tjera. Dhe në këtë kusht që jemi, duke qenë të shtyrë në qoshe nga ky, pa asnjë lloj garancie, megjithëse lutemi ky instrument, ai instrument, ky instrument, ai instrument, ai nuk jep, atëherë ne themi do dalim. Na dënon qoftë që kemi ne të korruptuar dhe që ti që nga rregull. Çohen përdoren sistemin e drejtësisë. Shpik ç'të duash. Sistem zgjedhor nuk është çështje procedurale. Nuk është puna si do t'i zgjedhim, si do t'i numërojmë votat. Puna është ky njeri e shpiku mekanizmin që u tha pak më parë këtu të kriminalizimit politikës. Ky njeri, edhe pse u vu dekriminalizimi si instrument, e ka përzeu dekriminalizimin, i futi përsëri 4-5 kryetar bashkisë në lojën 2005 në 2015-ën dhe futi fëmijët e kriminalëve në 2017-ën. Pra ky tregon që e ka vullnet politik, mor zotëri, nuk e ka frikë nga Berisha siç e tha çfarë. Se Berisha valla me pushtet e mbyste. Po në 2017, kush ku ishte ky Berisha që e mbyste?
nuk ishte Berisha që mbyste, ishte ky njeri që ka problem zgjedhjet. Dhe për ne nuk tham shpërnda parlamentin, ne tham ikeni Rama, zgjedhim një qeveri kujdestare për të bërë zgjedhje. Po tani ju tani keni ndjekur mandatet. Tani kur unë shoh që ai ka ai është gati. Ju jeni gati për zgjedhje parakoshme? Për çfarë zgjedhje parakoshme? Për me që të sjeni parlament. Zgjedhje sot. S'mund bën zgjedhje, po qeveri Rama s'mund bën zgjedhje. Ti ke Tirana, krijohet i qeveri kujdestare. Pastaj kjo është çështje zgjidhjes politike. Mund bën të vit, mund bën vitin tjetër. Ose pranojmë pra. Ju mos zgjedhet parakoshme që tush ti shpërndaj parlamentin për 45 ditë. Jo, ma, to jo. Ajo s'ndodh. Është lojë. Ajo s'ndodh. Koç. Ajo është unë theksoj edhe një herë atë që kauza e opozitës nuk janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, sepse ju e dini që kampionët e blerës votave janë ata të LSI-s. Sot partneri numër 1 i Partisë Demokratike janë kampionët e blerjes së votave në Shqipëri. Modelin e blerjes me miell, me para, me vende pune kështu e futi LSI-ja dhe sot këta janë krah për krah në shesh për të sulmuar qeverinë, por jo për të luftuar për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Kështu që kjo është një kauzë që është e rënë. Problemi është që Partia Demokratike dhe LSI-ja bashkë programuan qysh në fillim të këtij mandati vënien e Shqipërisë në krizë. Dhe kriza sipas tyre duhet fillonte shkallë-shkallë me bojkotin në fillim të parlamentit, me ca po themi shpikje për gjoja veting politikanësh, ku ndërkohë vetë kishin bërë ligjin për dekriminalizimin e politikës dhe pastaj u thellua me djegjen e mandateve dhe me mos pjesëmarrjen në zgjedhje dhe me angazhimin për të rrëzuar qeverin në data të ndryshme protestash si pas datave që, po themi, vendoste Zoti Basha. Dhe premtimi i fundit është sulmi mbi zgjedhjet, që është, po themi, edhe goditja e rendit kushtet. Po ju çdo bëni në rast, do nxjerrin dhe ju njerëz që mbroni ku mbroni qendrat e votimit? Jo. Këtu është shteti që funksionon. Kështu që përballja nuk është një përballje mes partive, është përballje e opozitës me shtetin. Deri tani ju e dini që dhuna ka qenë mbi institucionet shtetërore, ka qenë mbi policinë dhe nuk është kaq e thjeshtë kjo që policia si është dhunuar. Opozita ka një policë. Përdor gishtat e asaj vajzës kush i apo i avrau Rama asaj. Para ju ishte kjo arstiri, nuk ishte kjo arstiri, ishte fare. Jo, ishte te parlamenti. Ishte te parlamenti. Dhe protesta e stirit ishte. Kështu që është e qartë që mentaliteti anti-shtet i Partisë Demokratike shfaqet në të gjithë këtë periudhë disa mujore dhe synon edhe njëherë që të vendoset një lloj pushteti në tavolinë dhe jo pushtet nëpërmjet zgjedhjeve. Ju e dini shumë mirë që kur nuk ka qeveri legjitime, zgjedhjet janë edhe më të rrezikuara se sa kur administrojnë nga një qeveri legjitime. Një qeveri ashtu quajtur tranzitore është një qeveri e të gjithëve dhe një qeveri e askujt. E papërgjeshme. Kështu që e gjithë kjo është një po themi një justifikim i cili nuk ka brenda argument dhe nuk ka mbështetje në përvojën jo vetëm kombëtare, por edhe në përvojën e tjerëve që të garantojë zgjedhjet lira të ndeshme. Thash edhe një herë, nëse kauza e opozitës do të ishin zgjedhjet lira të ndeshme, rruga e saj politike do të ishte krejt ndryshe. Do të sensibilizonte jo vetëm faktorin kombëtar, jo vetëm qytetar, por dhe faktorin ndërkombëtar lidhur me sistemin apo me ligjin zgjedhor, me procedurat zgjedhore, me administratën zgjedhore, me rolin e shtetit në administrimin e zgjedhjeve e kështu me radhë. Por nuk kemi këtë situatë, kemi një platformë, një strategji për të rrëzuar qeverinë dhe për të fituar zgjedhjet pa u bërë ato. Fjala fundit për ju, Maseri. Pra duket që java do të jetë më e shkurtër se çfarë mendojmë apo jo. Është një pikpyetje e madhe, Zokol. Është pikpyetje e madhe. Po 6 letrat e zotit Rama nuk krijuan dot. Po doja paralajmëroj që mos i çojmë letra. 6 letrat e zotit Rama nuk krijuan dot dialogusin që zoti Rama do donte. 6 protestat e opozitës nuk krijuan dot qeverin pas zotit Rama. Në 6 ditë zoti krijoi botën. Shpresoj që Basha dhe Rama
të krijojmë në fund një klim. Basketboll më që e ke shef kur ke faulli 6, ulesh në stol. Unë shpresoj. Jo, rast 6 rregullisht. Rregullisht me personal ka dalë. Andej, ne NBA, ne NBA. Rregullisht ka pas dalë me përgabim personal. Unë shpresoj. Edhe teknik merrte. Rregullisht. Shpresoj që këta të dy të krijojmë në fund të paktën perceptimi se në këtë vend mund të rihet, ndonse dua të jem optimist, po shkojmë drejt një zgjidhje. Pra ti mendon që po shkojmë drejt një zgjidhje? Ka sinjale të mjaftueshme, thua ti. Po, Arion, ti? Nuk shoh sinjale për 30 qershorin. Por zgjidhja për mua vjen në vjesht. Në Rama nuk mundi humbas të gjitha, Basha nuk mundi marr të gjitha. Pra dikush do jetë një politik, domethënë do jetë real politik. Në fund fare. Po, edhe 30 qershori ka dhe kështu dhe një problem, pa dashur të ndryroj në po them qendrimet e tjerëve që në qoftë se Zoti Rama është lider, po themi, me pushtetin e vërtet institucional të kryetarit dhe të kryeministrit, tek Zoti Basha këtu ka një problem. Domthonë ai nuk ka pushtetin moral të mjaftueshëm për ndërmarr hapat drejt dialogut. Për atë vënia në dialog është si një lloj, po themi, tradhtie. Pra e vendos pozitë vëshirë brenda PD-s. Kurse Zoti Rama nuk është i kompleksuar, Zoti Basha është. Mendoj që kjo është një vështirësi shumë e madhe për të filluar dialogu. Po ishin gjithë deputetë. Se kaloi që parë, por nuk doja t'i kthesh tek kësaj gjë, sepse u trajtua edhe që parë kompleksimi apo jo. Lidhur me... A është i lirë Zoti Basha të marrë një vendim? Zoti Basha... Qoftë edhe në korrigjim të qëndrimit të drejtanisë. Zoti Basha... Kjo është pikpyetje. Zoti Basha, në dallim me 2017-ën, kur hyri në negociat pa një konsultim politik, me trupën politik, trupat politike që ka partia, kësaj radhe të gjitha vendimet që ka marrë, i ka konsultuar me të gjitha trupat politike deri dhe me Këshillin Kombëtar. Pra, edhe sikur të doje të tërhiqet nga një pozicion, minimalisht do t'i duheshe të kalonte në Këshill Kombëtar. Kjo nuk e bën vërtetoni atë që do të bën të kompleksuar. Jo, po vërtetoni vështirë. Kjo e bën, të lutem, kjo pozitë vështirë. Është në pozitën që njeriu ka marrë përgjegjësitë politike ta drejtojë këtë aksion politik, por ka marrë mbështetje absolute për këtë deri tani nga Këshilli Kombëtar, grupi parlamentar në fillim, kryesia, Këshilli Kombëtar. E ka pas absolute. Çdo ndryshim do duhet kaloj përsëri nëpërmjet këtyre forumeve. Ka një gjë tjetër, sa i përket asaj se përdoret kompleksimi në raport personaliteti më tepër se raport institucional. Kjo është tashun është institucionale, patjetër. Institucionale. Ajo që thuhet si kompleksim dhe hidhet kështu si batut për të lënë gjurmën dhe shijen e keqe, Zoti Basha e ka thënë qartë në parlament dhe është përdorur në një nga ato jinglet e një emisioni që më gënjeve një herë është faji yt, më gënjeve në dytë është faji im. Okej. Okej. Tani me kaq besoj se jemi të qartë për unë nuk besoj që ka kompleks personaliteti, po një kompleks politike ka, se nuk janë vetëm struktura tuaj që duhet t'japin okej, duhet t'japi dhe pjesa tjetër opozitës okej. Pra rrethi është shumë i gjerë dhe unë kam përshtypjen që edhe nëse struktura dhe Partisë Demokratike do t'jepin okej për të futur një fazë negociuese, dyshoj. Këtu realisht dyshoj që pjesa tjetër e opozitës, duke përfshirë edhe presidentin e Republikës, nuk jam duke bërë ndonjë diversion, mund të jenë faktor që do ta stepin Zoti Basha. Patjetër që ka një konsultim dhe me partnerët e opozitës. Patjetër. Për të avancuar. Unë fola brenda PD-s, po fola për te. Patjetër, unë besoj që demokracia. Ky është një aksion opozitar, nuk është vetëm i Bashës dhe i PD-s. Unë besoj që demokracia do na shpëtojë edhe këtë herë. Do na shpëtojë sepse Zoti Rama nuk ka asnjë lloj nevojë që të ketë të gjitha mbas datës 30 qershor. Besoj vetdia e tij do të zgjohet, ashtu siç besoj që do të zgjohet edhe vetdia e Zotit Basha që duke refuzuar pjesën ekstreme irracionale të atyre që i rinë nga mbrapa, nga anash apo nga para e tjerë tjerë, do të hedhë një hap të atyre që ishin jashtë parlamentit dhe donin të hynin në parlament duke ndjekur ata që ishin brapa. Jo, Zoti Gadilli s'ka qenë, nuk është, nuk ka qenë në listë dhe çështjen e nuk kam folur njëherë sepse duke pas mandat, që të paktën përjashtoj Zotin Gadilli nga kjo një kategori tjetër, sepse të flas që dorëzo mandatin ti tjetri, nuk kam pas të drejtë etike për ta thënë. Nga bisedat politike, pa tjetër që kam pas opinionin tim, po nuk jam shprehur kur, asë më përpara, asë më pas. Ajo që kam vënre, në të gjithë turin që ka filluar Basha nga janari 2018-ës, deri në fund, në 16 shkurt, në çdo takim që ne kemi bërë në rrethë, në degë të partisë, me popull, të hapura, gjithmonë ka qenë kërkesa pse rini atë komën parlament, pse nuk diqni mandatet. Sepse u përjetua 2017-a si një dhunë nga gjithë opozita, dhe nuk është çështje vetëm e karrierës politike të Zotit Basha. Ne e dim që kryetarët e partive e kanë atë distancë
për të mos ju rrezikuar kur ka rikje. Edhe nga partitë e postës shqiptare, aty fillon me 17. Nuk ka problem, është sepse ju e quani dështim atë marrëveshje 17. Është një dhunë, po dështim është nga një aspekt, sepse ne pranuam këtë zgjedhje, bëm atë marrëveshje që bëm, vazhdoi blerja votës në mënyrë masive tani. E kemi përjetuar vetë, nuk është se po e shpikim, mund të thuash jo. Pra ju jeni duke thonë tani që ne do të shkojmë drejt një marrëveshje, por pa Ramën kryeministër zgjedhjet nuk do të manipulohen më. Jo, jo, zgjedhjet në Shqipëri unë nuk pretendoj që do jenë perfekte, edhe sikur ti bëj Lulzim Basha si kryeministër. Dakor? Po ja do të jenë si ato që ishin. Por nuk do të ketë ore çmontohet sistemi që ngritet Edirama. E kuptoni që kanë montuar një sistem tre tjetër? Është sistemi kriminalizimit të zgjedhjeve? Po ti beson që një qeveri tranzitore mund të zmontojë një sistem kaq sepse kriminali kapilarizuar kaq. Ti e di shumë mirë se varet se qeveri tranzitore mund të quhet edhe 2 vjeçar, ëh. Je vëzhgues. Në rregull. Arjan, je një vëzhgues. Mos të zgjatur agonin, ore. Pa ne mund ta kemi edhe 5, kupton? Arjan, je një vëzhgues që nuk besoj se të ka shpëtuar një fakt. Të parët që ndjejnë tranzicionin apo dobësimin, mos themi dhe zbytje në kushtetit, janë kriminalet dhe policë. Edhe vinë nga krau juaj. Të parët që ndjen. Po vinin pushtet. Jo, të parët që ndjen. Po të lutem tani një minutë. Si? Bukur. Kjo pra, se kthen akuzë, më thënë, jo, nuk e kthen akuzë. Të parët që ndjen. Po një minutë mbaroj argumentin, pastaj themi dhe fakt. A janë të parët që ndjen? Po, se do të shkoj. Po të lutem të jap përgjigje Arjan, po ku shkojnë? Ti jap përgjigje. Ikin nga Petro Koçi, ku shkojnë? Nuk do shkojnë këto qeveria tranzitore. Po, s'është vërtet pra. Do shkojnë këto ju e dini vetë, se ju vetë thoni që qeveria tranzitore ka autoritet. Po nuk do shkojnë kriminalitetin me ministrin. Interesoti dhami përgjigje viti 2017, me të thotë Bardhi, me qënë se kriminellet dhe hajdutët në vitin 2017 e tjerë e tjerë, nuk ndjenë që do umë të pushteti, ju keni umë zire të dere. Si? Pra pushtetin dorë. Unë nuk diskutova asjeri, kemi fituar apo s'kemi fituar. Jo, përse kjo është diskutimi, se po e bëjmë debatin. Por unë po them të shpërndahet parlamenti, më nërëm. Jo, më nuk është shpërndahet parlamenti. Unë po them zgjedhjet nuk i garantojnë dorë. Nuk është drama. Si? S'kishim se të ndronin dorë, në qofë se një shkëllë. Qëmë thua ti? Jo, logika. Por rama i latë bënin parama. Dora që u shkëllë të Tani çfarë të bëjmë ne? Së vemi ty me Ramën prapë të vjedhi prapë? Mund të themi gjë të fundit. Jo, nuk i vjedh, e kupton se s'ka mundësi të vjedh. Fare nuk i vjedh. Nuk i vjedh për kulturën. Të lutem. Jo ti mund të thash Ramën, ti si Ramën. Tani më fal. Çfarë të bëjmë ne? Ty me Ramën thash ti vjedhi Ramën prapë? Jo, më rregull, më fal po. Me çfarë dalim, ridalim dhe vim aty? Keni prova që i ka vjedhur? Jo, Vasjar, në qofë se ne sankcionojmë që me daljen e një opozite nga parlament, bëhet qeveri tranzitore dhe bëhen zgjedhjet para koshme, i bie që ky të jetë një model që më base duhet propozuar dhe në mënyrë kushtetuse. E keni propozuar? Në mënyrë kushtetuse. Po propozojnë të avolin, pra ullën të avolin, ullën. Jo, ju po thoni që kur një opozitë e titeket të dalë nga parlamenti, të vej vendin zi partisë. Kush ta ka kërkuar? Pse nuk reaguan kur ne këtë model po thonë? Jo, jo, ka Greqia, jo. Këtë po bën. Ne kemi kërkuar ndonjë. Ajo është gjë tjetër, kemi kërkuar ministrin. Po ne jemi në mes mandat, nuk jemi në fund të mandatit. Po mi një vit. Në fund mandatit si në 17-ën, hajde dhe mund merë parasysh një gjë e tillë. Ne jemi në mes të mandatit. Ju po më thoni që del opozita nga parlamenti, hajde të bëjmë qeveri tranzitore, zgjedhje parakoshme. Jo, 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 të lutem. Po këtë po bëni më vonë. Këtë po Petro Koçi, Fatbar Kadilli, Arjon Sulo, Aran Vasare, ju falenderoj shumë për këtë debat shumë të bukur dhe interesant sonte këtu në Real Story. Takimi i radhës është ditën e njëjtë, port mërkurën. Shqipëria ka një takim të rëndësishëm në Bruksel. Deri të njëjtën nga Sokol Balla, natë mirë. Pa.
Komisioni Europian jep të mërkurën në raportin përfundimtar për Shqipërinë. Qeveria në IKE e Evropës së Bashkuar jep kështu vlerësimin final për vendosjen e një date apo jo, për hapin apo jo të negociatave të antarësimit të Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Europian.